Mbaz rasteve që kemi takuar, kemi hulumtuar, kemi trajtuar në vazhdimsi, ndoshta që 10 vite që trajtoj raste të dhunës familje, dhunës në baza gjinore, ka rezultuar që asnjë rast nuk përfundon me vrasjen në momentin e parë që shpërfaqet konflikti në mes çiftit. Dhuna është e vazhdueshme. Ne s'ka më pak se 10 ditë që trajtuam rast të dhunës në familje në Kosovë në 6 mujorin e parë dhe ishin të dhëna alarmante ku janë mbi 1500 raste të raportuara vetëm në 6 mujorin e parë. Ndërsa çka ishte më shqetësuese ishte fakti se ishin të rritura rastet e recidive, që na kupton viktimat që kërkonin ndihmë në organet e shtetit e që janë viktima të përsëritura të dhunës familje e që detyrohen të kthehen prapë të dhunuesit në mungesë të një strategjie shtetërore se si t'i ndihmojmë këtyre viktimave. Për viktimën e fjalë, 25 vjeçare, nuk kemi ende informata nëse kjo dhe në të kaluarën ka kërkuar ndihmë në organet e shtetit për shkak të dhunës familje apo jo, domethënë informata vetëm në fazën fillestare që prokuroria i ka ndarë me gjithë ne. Uroj që nuk është rast recidiv, s'paku kjo ndërgjegja publike jonat na qetësohet pak për arsye sepse kur po kemi raste recidive, po është ajo ndërgjegja se çka jem të bëj si shoqëri, si media, si shoqëri civile për t'ju ndihmuar rasteve të tilla. Unë para 2 javë takova një grua në regionin e Prishtinës, e cila ishte për herë me 8 që kërkonte ndihmë dhe ishte strehuar në një strehimore për shkak të dhunës të vazhdueshme për 15 vite martesë nga bashkëshorti. Asnjë dhunë nuk shpërfaqet aty për aty, edhe asnjë dhunë, asnjë viktim nuk e raporton bashkëshortin e saj në polici për shqipllakën e parë apo konfliktin e parë që pëson. Ajo fillimisht është dhuna psikologjike ushtruar ndër vite, pastaj eskalon në dhunë fizike edhe fatkeqësisht përfundon në raste tragjike. Vetë fakti që ai i ri, domethënë ai është me siguri në moshën 30 vjeçare, i dyshuari ka pas armë në vendin e ngjarjes dhe ka vrarë bashkëshortin e vet ashtu siç dyshohet, nuk kupton që ajo është një vrasje planifikuar.